Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve. Jemi rikthyer në këto momente në transmetim të drejtë për drejtë. Do të komentojmë më gjerësisht të herë tarifën e rrugës së Kombit. Në fakt është diskutuar më së shumti fakti që tashmë mund të vendoset një tarifë e cila do të jetë 200 lekë për banorët e Kukësit dhe 5 euro për persona të tjerë të cilët kalojnë pranë rrugën e Kombit. Do ta komentojmë këtë më gjerësisht me Ibsen Elezin, i cili është ish kryetar i Partisë Demokratike në Kukës, por gjithashtu edhe antar i Keshillit Bashkiak të Kukësit. Përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje, mirësevgjeta. Gjithashtu keni qenë edhe një organizator i protestës e cila është mbajtur në datën 31 mars për sa i përket situatës së krijuar në Kukës me vendosjen e tarifës së rrugës së Kombit. A do të protestohet sërish po aq fuqishëm sa herën e kaluar për të ndaluar edhe vendosjen e kësaj tarife që tashmë është edhe e përfolur? Po i përgjigjem pyetjes parë. Ka një komision i cili është zgjedhur nga Këshilli Bashkiak për 7 personash, 2 nga të cilët momentalisht janë 6, 2 nga të cilët janë të shoqërisë civile, persona që janë marrë edhe më përpara me çështjen e tarifës në rrugën e Kombit. Dhe ky komision kuptohet në momentin që do marrë një deklarim zyrtar se si do veprohet në lidhje me tarifën, atëherë kuptohet edhe do mblidhet edhe do marrë një vendim që nga gjasat me sa duket, nëse kjo do jetë e vërtetë që do vendoset prap tarifë, besoj se do ketë një protestë dytë. E qartë, mirë, në fakt, paktën në protestën e parë që ne kemi parë, ka patur pjesëmarrës që ishin kryesisht nga Kukësi, por edhe banorë që i përkisnin Kosovës, sigurisht të prekur nga më së shumti nga kjo tarifa. Keni menduar që të bëni nëse do të organizoni një protestë tjetër, pasi ju thatë që ende nuk e keni vendosur saktësisht nëse do të zhvillohet një protestë e tillë, por nisur edhe nga kushtet mund të shkoni drejt protestës. A keni menduar që ta zgjeroni thirrjen për të bërë pjesë të kësaj proteste edhe persona të tjerë që nuk janë vetëm të Kukësit, por edhe të zonave të tjera? Në protestën e parë përgjithësi ka qenë nga Kukësi, Hasi dhe nga Tropoja, pasi banorët e Kosovës janë pengu për të ardhur ditë për qenë prezent në protestë. Dhe të them drejtën, unë nuk mund të flas me garanci se sa do jenë pjesëmarrësit dhe kush do jenë pjesëmarrësit. Por në momentin që ne do vendosim si komision për një protestë dytë, patjetër besoj që ne do t'i bëjmë thirrje gjithë atyre që janë të interesuar, gjithë atyre palëve që janë të interesuar që të jenë në prezent edhe të mbështesin, sepse fundit ne jemi çu për një taksë që cënon kuksian, por në vetvete ajo është një taksë që cënon edhe gjithë banorët pjesën tjetër të Shqipërisë, banorët e Tiranës, Vlorës, Shkodrës dhe akoma më shumë cënon banorët e Kosovës. Cilët normalisht detyrimisht duhet kalojnë në për atë tradhe. Ato janë, besoj, pjesa edhe më e prekur, që besoj do na bashkangjiten. Duhet gjendet një zgjidhje, jo si radhën e parë që të pengohen në doganën e Kukësit, po duhet gjendet një zgjidhje që ato të jenë patjetër prezent, sepse edhe ato po mbrojnë një drejtë. Mirë, në fakt, tashmë ne jemi të vetëdijshëm që janë disa protestues që ende ndodhen në burg. A mendoni se kjo mund t'ju friksoj, por edhe gjithë qytetarët e tjerë mund t'i friksoj fakti që mund të ndalohen dhe të arrestohen ose të përfundojnë në burg kjo për dëmtim të pronës apo edhe për kundërshtim të forcave të rendit? Ekziston kjo frikë? Këtu duhet të analizojmë me kujdes. E para, kryeministri më shumë se një herë ka deklaruar që kuptohet ato janë fajtor për gjithë situatën e krijuar dhe ka kërkuar falje, sepse kërkohet falje kur je fajtor. Dhe që në momentin që kryeministri kërkon falje, kuptohet gjitha këto veprime të tjera që janë si mbajtja e të burgosurve akoma në burg, është një veprim që nuk është shumë logjik dhe shumë normal. Edhe për faktin që gjykata e lartë vazhdon akoma që mos të mbaj seancën për lirimin e tyre, ose për mbajtje nëse ato do vendosin, kështu që ky është besoj kjo është një situata normale që po krijohet. Dhe në këtë situata normale të krijuar, kuptohet ne duhet të reagojmë. Dhe në këtë rast, në kushte të tjera, jo si të parat, ne kemi 2 arsye të forta për të reaguar. Një arsye është pikërisht mbajtja në mënyrë të padrejtë atyre personave, 3 janë momentalisht të burgosur, si edhe kuptohet taksa e cila për ne si 5 euro, si 2000 lekë, gjë e cila thash edhe një herë nuk besoj se është zyrtare, sepse në momentin që bëhet zyrtare dhe deklarohet nga qeveria, atëherë kuptohet do ketë edhe një reagim nga komisioni me anë një vendimi që ne do marrim. E qartë, mirë, në fakt ne i pam banorët e Kukësit, cilët ishin të lirë në mbështetje të personave që përfunduan pas hekurave, pas protestës që u zhvillua në 31 mars. Por tashmë duket se është lënë pasdore, pra janë lënë pasdore edhe personat që kanë mbetur të arrestuar. Pse nuk ka patur një reagim në mbështetje të atyre? Do ketë një reagim shumë shpejt.
besoj ne shumë shpejt do të mlidhemi, dhe shumë shpejt do ketë edhe një peticion i cili besoj unë duhet drejtohet organeve, jo më organeve këtu në vend, por organeve ndërkombëtare si OSBE-s, Komitetit Helsinkit, do t'i drejtohet, kuptohet Parlamentit Evropian, Këshillit Evropian dhe në Parlamentin Evropian konkretisht Polit për Liri dhe Demokraci. Kuptohet, do t'i drejtohemi edhe Kongresit Amerikan dhe Komisionit për Drejtat e Njeriut në këtë kongres. Në mand këtij peticioni i cili besoj që do të kap një numër shumë të madh mbështetësish, qoftë në zonën e Kuksit, por qoftë edhe këtu në Tiranë. Se nuk është bërë më herët kjo. Ne në fakt tashmë kanë kaluar 2 muaj nga protesta. Janë 2 muaj në cilët protestuesit janë mbajtur aty pa drejtësi, sikur se shprit realisht nuk është menduar që gjykata e lartë do ishte një gjykatë kaq pasive për mos tanë kapur, për mos vepruar, sepse arsyeja që gjykata e lartë po e vonon këtë vendim është pikërisht dhënia një zgjidhje, sipas kryeministrit besoj unë, për problemin e tarifës, pa shqyrtu problemin pa shqyrtu domethënë masën e arrestit për këta të burgosur. Dhe kjo është një pengesë e madhe mes komunikimit mes komisionit dhe kryeministrit, sepse akoma kryeministri nuk ka një komunikim me ato që organizuan protestën, që realisht mbrojnë interesat e qytetarëve atje. Mund të ketë pas komunikime me video e tjerë me radhë, po ato nuk përfaqësojnë realisht interesat e qytetarëve, ashtu siç kuptohet edhe u ndërtuar gjithë kjo lëvizje për të mbrojtë nga ana e Këshillit Bashkiak për të mbrojtë pikërisht të interesa. Kjo është situata. A mendoni se duhet ishte mbajtur një seancë, pra jemi të paktën nga informacioni që ju keni, tashmë duhet ishte zhvilluar apo jo një seancë që të ishte për 3 të burgosurit që kanë mbetur pra pas duhet ishte zhvilluar. Pse ka ndodhur kjo? Pse është shtyrë dhe ende nuk është zhvilluar një seancë për ta? Unë nuk e kuptoj, po duke diskutuar me specialistat ato thonë që 10 ditë nga data 16 maj, brenda 10 ditëve gjykata e lartë duhet kishte marrë në shqyrtim pikërisht të çështje, akoma nuk e ka marrë. Dhe unë mendoj që arsyeja pse gjykata e lartë nuk e ka marrë është se pikërisht gjykata kanë filluar të veprojnë me urdhra, me sa duket. Që te fakti që ju e dini që protestuesit arrestohen në orën 3 natës, dhe këto protestues që arrestohen 3 natës në dokumentat e zyrtar po ta shihni, rezulton se këto sipas dokumentave se këto janë ndaluar, më fal, në orën 10 paradite, gjë që nuk është e vërtetë. Kuptohet qëndrimi absurd edhe qesharaki i avokatës popullit që thotë nuk e marrim konsiderat një video e cila normalisht tregon qartë arrestimin e këtyre personave dhe në mënyrë, thash edhe një herë, në mënyrë shumë dhunshme, gjë e cila tregon që këto strukturat policisë duke janë nisë nga ministri zoti Xhafa, duket kanë kulturën e sigurimit të shtetit që veprojnë në këtë lloj formash. Dhe e gjithë kjo situatë duke nisë nga policia, prokuria dhe sistemi gjyqësor, besoj që në këtë rast është vërtetuar dhe shihet qartë që këto hallka të drejtësisë funksionojnë mbas urdhrave, nuk funksionojnë më mbas pavarësisë tyre. Siç duhet ta kenë. A ka kërkuar Këshilli Bashkiak që të negociojë me qeverinë pas protestës? Ne kemi dërguar një kërkesë zyrtare të gjithë hallkave, kryeministrit e tjerë me radhë, ku kërkohet që ne kuptohet marrim shpjegimet dhe të paktën të diskutojmë rreth kësaj, të paraqesim opsionet tona. Dhe kuptohet te opsionet, një opsion e kemi ne, nuk e pranojmë taksën. Për shkak sepse ne kërkojmë të lëvizim lirshëm drejt pjesës tjetër të Shqipërisë. Nëse kjo mund të ketë pengesa teknike ligjore, kjo është një e drejtë, besoj unë, universale e çdo individi që të lëviz lirshëm. Të në gjithë vendet tjera besoj që nuk mund t'i thuhet një qytetari që ti duhet lëvizësh nga ky vend në një vend tjetër në këtë destinacion, patjetër duke paguar dhe nuk jepet një alternativë tjetër lëvizje. Pra ju keni kërkuar që të negocioni, e keni arritur këtë gjë? Çfarë është arritur? Pengesa e negocimit është mosinteresimi ose indiferentizmi e kryeministrit dhe ajo që ne nuk mund të negociojmë përderisa disa nga banorët janë akoma të arrestuar në burg. Nuk mund ta pranojmë të në momentin që ato persona... Pra është refuzuar kërkesa juaj, në çfarë forme keni bërë kërkesën për të negociuar me qeverinë flasim? Kemi kërkuar qeverisë që ta anulloj taksën, të shpallë që taksa duhet zero, dhe për gjithë gjëra të tjera diskutohet pastaj. Sepse kuptohet nuk është vetëm taksa për Kuksin, është edhe për pjesën tjetër të Shqipërisë, sepse edhe po të vesh një taksë ndaj biznesit, sepse me mjetet e rënda normalisht biznesi
cënohet drejt për drejt, kjo ndikon edhe në zhvillimin ekonomik. Kuksi është një në qytetet më të varfra, bashkë me hasin e metropoljen. Kush nuk ka pranuar të negociojnë në këtë rast? Ka qenë qeveria që nuk ka pranuar kërkesën tuaj për të negociuar? Po them nuk ka pranuar, po indiferentizmi dhe moskthimi përgjigjes këtë nën kupton. Sepse nuk ka asnjë kthim përgjigje për gjitha ne çfarë jemi drejtu kryeministrit. Kështu që unë nuk besoj që tashmë ka met vend për diskutu mes palëve, domethënë mes përfaqësuesve të komunitetit atje me kryeministrin. Tash edhe një janë dy arsyet. Fakti që nuk pranojmë një taks, që është çështje, nuk është më çështje edhe ekonomike, po edhe dinjiteti, edhe e dyta fakti që 3 persona padrejtisht mbahen të burgosur kur kryeministri ka pranuar fajin. Në momentin që kryeministri pranon fajin, dhe mos ta përsëris edhe një herë, dhe hallkat e tjera shtetërore vazhdojnë veprojnë, unë besoj që duhet fillojnë nga zanafilla. Ti bone një faj, për rrjedhoj, na imponove të kryjmë një veprim i cili normalisht edhe mund t'i ketë kalu disa caqe, por nuk ishte rrugë tjetër. Kur s'ka rrugë tjetër, atëherë detyrohesh të veprosh në atë formë. Dhe prapë do veprojmë në atë formë nëse kuptohet do veprohet në mënyrë pa logjikshme, qoftë nga kryeministri, qoftë nga hallkat tjera, institucionet tjera shtetërore. Si është reagimi i banorëve të Kukësit pas protestës së 31 marsit? Nëse shkohet pra sërish në vendosjen e taksës, që ne e përmendëm pak më parë dhe është përfolur tashmë se do të vendoset, do të sulmoni sërish stacionin siç ka ndodhur? Pra mund kemi një skenar të ngjashëm me atë të 31 marsit? Nuk ishte skenar, ai nuk ka qenë skenar e para. Domthon popullata e Kukësit ka qenë e ndinjuar. Mirë, skenar mund ta quajmë pasi u dukun të vendosur të gjithë banorët për ta rrezuar pra këtë tarifë. Ajo ishte një vendosmëri dhe prapë do ketë vendosmëri. Ata besoj banorët e Kukësit besoj që do vazhdojnë të jenë akoma të vendosur. Dhe unë di të them një diçka nga një sondazh që është bërë janë pyet 100 persona në Kukës në lidhje me vendosjen e tarifës. 99 janë përgjigj që janë kategorikisht kundra vendosjes një tarife. Pra tarifës zero, dhe një nga personat që është pyet ka tentuar të zihet me gazetarin pse ma bën këtë pyetje idiote. Domethënë 100% e personave domethënë të përgjigjur kanë qenë që nuk e pranojnë një taks. Mirë, në këtë rast pra do të ketë një protestë e cila do të jetë e organizuar, pra jo spontane si herën e kaluar, ju thoni. Do jetë një protestë, edhe ajo ka qenë organizuar, po nuk ka qenë organizuar pikërisht për të përballu një konflikt e tjerë me radhë. Ato gjëra tjera kanë ardhur natyrshme dhe po të shohësh, natyrshëm ka ardhur gjithçka në atë protestë. Bile televizioni ju e kanë ndjek nga afër dhe ka pasë si gjithë protestuesit në momentin që janë përballë me policinë e tjerë me radhë nuk kanë qenë edhe aq dhunshëm sa thuhet, sepse do kishin ndodh plagosje polici, më shumë plagosje të policëve kanë ndodhur në protestën që u zhvillu tash së fundi në mbrojtje të Ministrisë së Rendit sesa me 31 mars. Kështu që ajo fakti që ka qenë shumë e dhunshme, unë nuk besoj se ka vend. Por kuptohet nëse policia në një protestë tjetër të mundshme do veprojë dhunshëm, kjo s'është njërë dinjitoze dhe normale për policinë e shtetit, që të veprojë dhunshëm ndaj qytetarëve të vet, siç veproi radhën e parë. Sepse atëherë detyrohen qytetarët të reagojnë. Ato janë njerëz, në momentin që ti e para 2-3 vetëve nuk mund t'i mësosh 2-3 vete të thosh ju lutem ju mos reagoni sepse rregullat edhe parimet e demokracisë janë që ne të protestojmë në mënyrë të paqësore me pankarta duam liri, duam demokraci, duam shtet ligjor etj me radhë, këto janë gjëra të konsumuara të cilat besoj nuk prodhojnë efekte qytetarët. Qytetarët në momentin që ballafaqohen me idiotësira të tilla që ne i hasim për ditë, kuptohet janë mjaft i irrituar dhe vetë policia e shtetit dhe strukturat qeveritare nuk duhet ta çojnë kur popullatën deri në protestat kësaj natyre, sepse thash edhe një herë, ju lindë drejta qytetarëve që të reagojnë ashpër. Janë të tacaruar dhe janë të tensionuara marrëdhëniet mes institucioneve shtetërore dhe popullatës qytetarëve. Këtë besoj duhet ta keni ndjek, duhet ta keni has kudo. A keni menduar që të kërkoni edhe mbështetjen e opozitës në kundërshtim të vendosjes së taksës rrugës? Opozita ka në vëmendjen tuaj? Është absurde ti kërkosh opozitës që të mbështesë protestat. Domthonë kështu në parim, sepse opozita duhet të mbështesë çdo lloj proteste kundra qeverisë, e cila kuptohet është e arsyeshme si në rastin e protestës tonë. Domthonë opozita duhet të bëjë detyrën
Si në rastin e parë që nuk e bëri detyrën, sepse nuk boni thirrje opozita, që të mbështeteshim ne, kaq kërkojmë ne, që të ketë thirrje nga opozita, një mbështetje morale. Si keni parë konkretisht qëndrimin e opozitës pas protestës së 31 marsit? A mendoni se ka bërë mjaft presion sa për të bërë që të dëgjohet edhe zëri i qytetarëve kuksian? Në rastin e protestës së Kuksit, kuptohet lëvizjet shkojnë një pas një. Kjo është si puna e lojës shahut. Meqense e ka qef edhe kryeministri ta përmend si shembull. Kuksi, kuptohet, realizoi një protest për mbrojtje të drejtave të veta. Ditën e nesërme u thyn ligjet dhe rregullat e këtij shteti, duke arrestuar njerëzit në orën 3 natës, duke u falsifikuar proces verbalet. Ditën e hanë, opozita ishte detyruar në mbështetje të protestës Kuksit të mbante një protestë në Tiranë, e cila duhet rrethonte Ministrinë e Brendshme. Kjo është një formë trysnie ndaj Ministrisë së Brendshme që ju nuk mund të veproni më si në kohën e diktaturës. Edhe pse jeni po të njëjtit njerëz ose trashëgimtarët e linjës parë të atyre që kanë qenë. Sepse këtu kjo po vjet re. Këtu po po riciklojnë fëmijët e baballarëve, kjo po vjet re, po veprojnë me të njëjtat forma. Ministri thotë po s'ka problem se un kam qenë një ndër eksponentët e strukturave famkeqe të asaj kohe. Domthonë këto janë absurditete që po ndodhin, edhe në kushte absurditete ne duke mos qenë momentalisht një popull normal, besoj unë, nuk kemi reaguar deri në revolucion, sepse në kushte të tjera popujt e qytetëruar do kishin marruar me kohë me vakt revolucionin. Në fakt, unë doja ndalesha pak tek një reagim i shpesht, mund ta quajmë të tillë, të kryeministrit Edi Rama, i cili thotë se nëse nuk jepet me koncesion, nëse kompania private nuk vepron dhe nuk kryen investime në rrugën e kombit, ajo mund të shembet apo mund të degradojë. Sipas jush, si duhet mirëmbahet rruga e kombit dhe a mund të jetë në gjendje shteti ta përballojë atë? Merret një taksë dhe dalin shifrat. Kuptohet kjo llogaritet në këtë formë. Përderisa ne paguajmë një taksë nëpërmjet në çmimin e karburantit, nuk është aq e vështirë për të llogaritur se sa është taksa që sa është shuma vjetore që mblidhet nga kjo taksë, dhe cilat janë nevojat. Bëhet një diferencë që besoj kjo nuk është bërë transparente ndonjëherë. Kjo është folë kështu në mënyrë të përgjithshme e tjerë me radhë. Po asnjëherë nuk është bërë transparente për të thënë, nga kjo taksë ne mbledhim kaq dhe këto lekë nuk i shpenzojmë për rrugë të gjitha dhe nuk na duhen edhe ca lekë tjera. Dhe për ato lekë tjera mund të vjen edhe taksa dhe tarifa tjera. Nuk e di se unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, po kjo transparencë nuk është bërë ndonjëherë. Nuk ka qenë, unë nuk e kam parë ndonjëherë, kam pa kështu shifra në mënyrë, kjo është shumë e thjeshtë për tu bë, kam pa kështu shifra që deklarohen që jo po ne na duhen edhe 120 milionë euro, të pse nga burojnë këto dhe si burojnë këto, ose a janë ulur ndonjëherë hallkat përgjegjëse të kësaj qeverie, pikërisht për të bërë këtë për llogaritje, këto nuk e di, sepse nuk mund të besohet për shembull organet përgjegjëse të kësaj qeverie për këto llogari kur ato bëjnë një kontratë skandaloze. E ke lexuar të punën e detit në kontrata, e punimet në det. Çfarë mund të besosh këtyre për shifrën 120 milionë euro, kur këto në kontratën e tyre skandaloze që vazhdojnë të qëndrojnë kontratës tyre skandaloze, dalin edhe thonë që punimet në det kanë një vlerë për aq e aq, se nuk e kam iden. Mjafton ky skandal që kryeministri duhet të reagonte. Dhe për atë punë shpesh unë detyrohem të them që kjo është një qeveri që thotë ta bëjmë një gaf më të madh dhe sot harrohet e nesërmja. Po si kryeministri ka përpara një kontratë tillë skandaloze dhe nuk vepron ndaj ministrit. Domethënë thotë, unë e pata ministrin qorr dhe nuk e pa se ja hodhi drejtori ishte qorr se ja hodhën specialistat, hajde gjeje fajin. Po se kush u ndëshku në këtë hall, dhe pat një reagim kategorik të kryeministrit. Por më thanë, ju punojës të administratës time, që jeni ka qorra dhe nuk shifni. Ju duhet largoni urgjent nga ky vend pune. Dhe normalisht kur reagon kryeministri, ky zinxhir shkon te kryeministri, ai është detyruar të shkarkojë gjithë hallkën poshtë, nga ministri edhe poshtë. Momentin që ky fenomen do ndalonte te ministri duhet të shkarkonte hallkën më poshtë. Kjo është skandaloze. Kjo nuk ka, domethënë, formë për, domethënë, epitet për t'i vënë dhe formë për ta përshkruar këtë skandal që ka ndodhur. Ju jeni kundër vlerës së tarifës së rrugës së kombit apo mendoni që nuk duhet të ketë fare pagesë? Shi thash njëru, ka ca parime universale që ne në zonat tona kemi pas kanunin e lumës, ka qenë kanuni më modern, edhe kur lexohet, kur studiohet në fakultetin e drejtësisë, besoj që kjo është e cilësuar goxha qartë. Që do thotë që kemi qenë një zonë që jemi tradit jemi qeveris me parime të forta të drejtës. Kuptohet kur s'ka pas ligje dhe një bashkësi të madhe ligjesh për të ndërtu
për të ndërtu mirë këtë rrjet, ne ashtu kemi funksionu. Dhe në atë kanunin tonë atje ka qenë e theksume, që ka shliq kanuni, sepse disa e marrin për negativ, e marrin me kuptim negativ. Aty ne kemi pas një drejt, që nuk mund të ndalosh tjetrin të kalosh lirshëm në rrugë. Dhe gjithkush duhet të jepte diçka nga prona e vet për ta garantuar pikërisht atë kalimin e lirshëm, kudo në fshat, në rrugë, në qytete të tjera ku ka qenë në atë kohë. Kështu që kjo e drejtë që universale që është respektuar në kanun, si ka mundësi që mos të respektohet pikërisht në ligjet e një shteti, në ligjet moderne të një shteti. Kjo do të thonë që është një gabim parimor i atyre cilat që nuk e kanë studiuar me korrektësi këtë punë, besoj. Thash edhe një herë, për ne i qëndrojmë fort asaj që është parim universal. Pa u futet gjithë këto fakte tjera që taksa është 2 fishte dhe këtyre gafave që ajo kontratë për ne është kontratë që duhet grisë dhe duhet ripa nga e para. A keni ju të dhëna, në fakt, ose a keni bërë për llogaritje se sa mund të fitojë në fund kompania e cila merr rrugën me koncesion? Në fakt flitet se mund të ketë fitim që mund të shkojë mbi 200 milion euro. Po këto duhet njerëz ekspert që kanë dhëna për të nxjerrë pikërisht këto rezultate. Në momentin që nuk ka njerëz ekspert që kanë dhëna të sakta ose dhëna të përafërta, besoj që këto diskutime janë diskutime me hamendje dhe me parafërsi. Pra, nëse flasim konkretisht, çfarë dëmi mund të krijonte kjo në ekonominë e qytetit, por edhe në biznese, pra përveç xhepit të qytetarëve të Kukësit? Po, është një qytet i varfër njëherë e para, që ka shumë probleme dhe shumë halle, ku nuk është se ka pas investitor. Dhe pikërisht në këto vitet e fundit kjo gjendje ekonomike është rënduar së tepërmi. Dhe në momentin që ti vendos një taks për makinat, e familjarëve, por edhe për këto makinat e tonazhit të rënd, kuptohet që kjo do pasqyrohet e çmimet që do jenë aty. Pra në një farë forme ne na thuhet që do rriten çmimet, në një farë forme do na thuhet që lëvizjet drejt Kukësit do jenë më të pakta. Në një farë forme thuhet që këto bizneset e Kosovës do e abandonojnë deri diku, nuk po them 100%, po deri diku do e abandonojnë. Gjitha këto kanë pasoja ekonomike, besoj. Pa u fut në detaje se sa qysh tek është pesha e këtyre pasojave, po në parim kanë pasoja ekonomike. Dhe ti po thu që po vëm një taks që edhe po ty personalisht të kushton xhepin tënd, po edhe ekonomisë këtij rajoni i kushton shumë. E qartë. Mirë, nëse flasim për te protestave, a ka hapësirë ligjore, nëse mund ta quajmë hapësirë ligjore, atë që ka edhe në dorë Këshilli Bashkiak për të vepruar, pra për të kërkuar në mënyrë që mos të vendoset pra një tarifë e tillë për rrugën e KOMBIT? Këshilli Bashkiak ka në dorë vetëm të mblidhet ta kërkojë në unison dhe e ka kërkuar në unison. Nuk ka autoritet për të vendosur diçka në lidhje me këtë, sepse kjo është në autoritetin e organeve qendrore, jo të pushtetit lokal. Dhe këtë i kemi kërkuar ne autoriteteve qendrore, që duke nisur nga kryeministri e më radh, kush kanë qenë hallka të tjera, që shiur ne jemi në këtë hall të madh dhe na ngjoni. Një vit e gjys ka thënë kryeministri nuk ju ngjoj. Pastaj kur përball realisht me revoltën e qytetarëve tham fal. Pastaj masi tham fal, tha po le të rrinë në burg këto, se edhe pse bona gabimin edhe pse unë bona një gabim dhe këto reagun me drejt ndaj gabimit tim, prap duhet ta vujnë sepse e kërkojnë ligjet e këtij shteti, thotë. Ky është absurditeti. Ndërkohë që s'duhet përmend këtë faktin tjetër që janë me dhjetra njerëz të inkriminuar, duke ja nis nga njerëzit e afërm të zyrtarëve, e tjerë me radhë, deputet e tjerë që marrin pafajësinë dhe ato kuksian që dalin pikërisht për një drejt tyre, e për të mbrojtur dinjitetin jo vetëm të kuksianëve, por të gjithë qytetarëve shqiptar. Se u bëm qytetar shqiptar. Pra ju thoni që Këshilli Bashkiak edhe më herët para se të bëjë protesta ka kërkuar, por nuk është dëgjuar pra në këtë rast. Nuk është dëgjuar, është indiferencë plotë. Gjë që ka çuar pas edhe në protestën e banorëve të Kukësit. Është indiferencë plotë e kryeministrit. Dhe kjo indiferencë kryeministrit nuk i falet ndaj qytetarëve të vet. Dhe nëse vazhdon të ketë një indiferencë tillë, unë besoj që shpejt jo vetëm kuksian, po gjithë pjesa tjetër e Shqipërisë do ketë një reagim. Qoftë edhe nëse nuk e merr rolin e duhur opozita, ato do mlidhen të gjejnë një formë për të reaguar, se nuk mund të rrihet. Do t'i bëni thirrje edhe kosovarëve këtë herë që të jenë pjesë e protestës apo jo? Po ne do t'i bëjmë thirrje këtë radhë Kosovës, do t'i bëjmë thirrje Shkodrës, do t'i bëjmë thirrje Tiranës, Vlorës, që të gjithë ato persona që e ndjejnë që duhet na përkrahin, më shumë për dinjitetin tashmë, sepse thjesht për vlerën e taksës, t'jenë aty me ne dhe të protestojnë bashkarisht. Edhe besoj që do ta bëjnë, sepse unë shoh nga reagimet që ato e kanë fitu besimin që ne kuksianët kur qohemi me drejtë dhe qohemi me dinjitet, edhe i realizojmë ato që kemi
në objeksionin tonë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio. Edhe unë falenderoj. Të nderuar teleshikues, ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj bisede. Ju falenderoj edhe juve për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.